Kjo është historia e një nëne e të tre fëmijëve, e cila një në TikTok një zotëri 8 vite më të ri se veten. Si pas saj, ajo bie në dashuri dhe lë burrin dhe tre fëmijët dhe shkon të jetoj me të në stan. Adriatik Kulolli e ka njohur para 8 muajsh në TikTok nënën e tre fëmijëve, prej të cilëve dy djem të moshës 14 dhe 6 vjeç dhe vajza 11 vjeçare. Njohja u finalizua me takimin e tyre në 14 gusht, ku nëna e tre fëmijëve vendosi të lërë burrin e saj dhe fëmijët me të cilët jetonte në Bilisht dhe shkoi të jetonte me Adriatikun. 10 ditë pasi nëna kishte braktisur fëmijët dhe burrin për dashurinë e jetës, babai i fëmijëve ndron jetë e në këto kushte nëna rikthehet për të marrë fëmijët dhe i çon tek Adriatiku në stan të Mallakastrës, duke i hequr kështu nga jeta e tyre më parshme në Bilisht. Ata për e disa javësh jetojnë së bashku dhe jetën e tyre e bëjnë publike në TikTok, duke marrë qindra klikime.